Zoti Bido, sot në 4 vjetorin e shëndërimit të Nën Terezës, vim me risi të reja. Nga Drejtoria e Përgjithshme Arkivave, ekspozohet për herë të parë letra në original e shkruar në 89-ën për Amizalin nga vetë Shenjta Terezë. Çfarë mund na thoni për sa i përket kësaj letre? Në fakt ishte një surprizë për vetë ne. Ti e di, kemi folur edhe herë të tjera, që arkivi ka shumë dokumentacion pa përpunuar dhe sidomos kur vjen fjala te dokumentacioni i ish arkivit qendror të partisë që plani ishte për të përpunuar 20 vjet. Ka rastisur ta diskutojmë që vitin e kaluar qeveria shqiptare na mbështeti, shtuam punonjës me kontrat, duke bërë që ajo që do bëjmë 15 vjet u bë brenda një viti. Dhe rrjedhimisht arritëm që deri në fund vitit, s'ka përfunduar procesi por është drejt fundit, të përfundoj gjithë përpunimi i ish arkivit qendror të partisë. Gjatë përpunimit, punonjësit tan arrin vetëm 5 ditë më parë në fakt, gjejnë këtë letër e cila ishte e humur nga sytë e studiusit, nuk mund të themi që është e paditur, ekzistenca e letrës, por originali vetë ishte i humbur, le të themi, nga sytë e studiusit, sepse ishte në thasin e madhë të dokumentacionit të fondit Ramizalia. Dhe në qasin që e gjetëm këtë letër në original, pra, sepse po e theksoj edhe njëherë, nuk është se është diçka e paditur, por në original ishte e në thasin me shumë dokumentacion tjetër. Menduam bashkë me Agjencinë për Dialog dhe Bashkëqeverisje se si do të ishte forma më e mirë që ne të respektonim figurën e Nën Terezës ditën e shenjtërimit të saj dhe ditën që është fest zyrtare në Republikën e Shqipërisë. E në këtë mënyrë nuk gjetëm formë më të mirë se sa ta respektonim përmes vetë fjalëve të saj. Përmes tyre tre dorëshkrimeve, mes të cilave edhe ky dorëshkrim i rrallë, së bashku me një fotografi po ashtu të rrallë e cila është pa publikuar më herët e Michel Sedbun po gjatë vizitës së saj në Shqipëri, në mënyrë që Nën Tereza të na flasë vetë. Mund të themi ne se kjo letër rrezon atë ne çka dim se Nën Tereza ka folur për të parë dhe të fundit shqip në 79 në Stockholm. Në fakt na rezulton që Nën Tereza ka shkruar disa pasazhe në shqip në 1989 dhe jo pasazhe do si do, po mjaft domethënëse. Një prej fjalive në Shqipë për mua është më domethënëse se çdo gjë tjetër. I kam dhënë besën e shqiptarit Zotit me prurë dashni. Edhe paqja. Dhe paqja në mbar botën. Po pse e theksoj këtë, sepse ishte pasazhi që mua më la më shumë bresa. Gërsheton besën e shqiptarit, traditën e vetë, mënyrën se si ajo është rritur në këto troje, identitetin e vetë kombëtar, me madhështin dhe universalizmin e dashuris dhe të paqes në mbarbotën të ati njeriu që e njohim që është Nën Tereza, pra të cilën ka fituar çmimin Nobel, pra të cilën është bërë shenjtore. Pra, tregon që ajo në shtresa e vetë kombëtare i ka dhënë dimensionin universal, i ka dhënë besën e shqiptarit Zotit. Dhe për mua është mjaft domethënëse, sidomos në periudat të tila, jetojmë në periudën e pas tërmetit, jetojmë një periudë pandemie, në të cila në nevojiten disa mesaje për të parë të ardhmen me një sy tjetër, për të parë të ardhmen me një sy shprese dhe me një sy dashurie, që në këtë letër dhe në këto letra në përgjithësi, Nën Tereza në jep me pashtë. Për posa asaj që ka bërë Nën Tereza për kombin shqiptar, normalisht për kombin se cilit i përket, çfarë mund të bëjmë neve për të ruajtur qoftë të dorëshkrime, qoftë për të pasur në qendër si kundër e propozoi mbrëmë edhe profesor Shaban Sinani që drejtua posaçërisht juve? Shiko, le ta nisim në radhë të parë nga vendosja në dispozicion të studiusëve të këtij dokumentacioni, sepse kjo letër ka qenë e papërpunuar dhe rrjedhimisht asnjë studiues që vinte në arkiv nuk mund ta merrte në mënyrë të lishme. Edhe nëse ajo do të ishte publikuar më herët, është cik dyshimt ligjshmëria e publikimit, sepse në qasni që është e pa përpunuar, ti e dinë mund të shërbe. Pra, le ta nisim nga kjo, të mundësojmë studiusve dokumentacion sa më të shumët në lidhje me këtë figurë madhore. Nëse do të mundemi pastaj që këtë të zgjerojmë me dokumentacion që gjende në arkivat tjera, si që ishte edhe propozimi profesor Shabanit, për të krijuar një qendër kërkimore për Nën Terezën dhe figurat të tjera të mëdha të kombit ton, do t'i ishte akoma më mirë pikërisht për këtë gjë, për t'i mundësuar studiusve që në përmjet dokumentacionit arkivor, duke hequr gojdhënën, duke hequr zmadhimin, egzagerimin që është normale për figurat të tila, t'i japim dimensionin real të figurës
Sundën Terezës dhe të figurave tjera madhore, i cili s'ka nevojë të egzagjerohet, sepse është i madh vetë. Përpos figurës saj si bamirëse, humaniste dhe gjithashtu një njëri që u ka qëndruar afër të gjithë atyre që kanë pasur nevojë, në këto letra ne shikojmë veçanërisht edhe shqetësimin e saj për të ardhur në Shqipëri. Do doja të dija përmbajtjen veçanërisht të kësaj, por edhe dy të tjerave, drejtuar Ramiz Aliz. Ardhja nën Terezën në Shqipëri është diçka e studiuar më herët, e cila nis në gusht të vitit 1989, kur ajo bën një vizitë treditore në Shqipëri, viziton në varet e mamasë dhe të motrës vetë, sepse varet e tyre janë në Tiranë, në një formë në të cilën, le themi, me dakordsinë e regjimit, madje shtyr nga regjimi, për të qenë më të sinqertë, i cili po shihte, le themi, fundin e vetë dhe donte të bënte një hapje ndaj botës, dhe ku kishte simbol më të mirë për këtë hapje se sa një shqiptare nobeliste, siç ishte nën Tereza. Dhe pas ardhjes së saj, ajo tenton që të hapi qendrat e veta bamirëse në Shqipëri. Pra, që të zgjeroj, siç e thot vetë, jemi në 92 shtete, duam të vim në shtetin 93, që në këtë rast ishte dhe vendi i origjinës së saj. Regjimi i Jasokoën nuk e donte këtë gjë, ende nuk ishte nuk ishte lejuar feja në vend. Ende ekzistonte një farë tendencë regjimit për të ruajtur çfarë mund të ruante, për të mos treguar që situata ishte shumë e keqe, për të thënë që shikon, ne i kemi standardin e jetesës e kemi shumë të lartë, ne kemi shumë të mirë, nuk ka nevojë prapër qendra të tilla bamirëse, nuk kemi India. Dhe në këtë kuptim fillon ky letërkëmbim i nën Terezës, jo vetëm me Ramiz Alin, po dhe me Reis Malilen, ministrin e jashtëm të kohës, dhe me personalitetet të tjera, të cilët tenton që t'i bindi që të sjelli misionin e saj edhe në Shqipëri. Në fillim refuzohet me heshtje për një periudhë të gjatë, refuzohet pastaj edhe zyrtarisht përmes një letre që i thuhet që shikoj se situata në Shqipëri nuk është shumë e mirë dhe rrjedhimisht nuk ka pse të hapet misioni tuaj këtu. Por, më vonë, nën Tereza ripranohet në janar të vitit 1990, siç është dhe dokumentacion i kohës në Shqipëri, zhvillon një takim me presidentin e kohës Ramiz Alija, jepet urdhri në infrashri që ishte pak, le themi, paradoksale për një regjim që nga një ranë e refuzon dhe nga nga tjetër jepte një dekorat, dhe më vonë lejohet të vi dhe misioni saj në Shqipëri, çelët misioni saj në Shqipëri. Kjo është një ndër vizit në Shkodër në vitin 1991, kur ajo hape dhe merë pjesë në çeljen e katedrales në Shkodër, bashkë me personalitet të tjera në krah të saj është Jody Oguardi, kongresmeni shqiptaro-amerikan. Dhe kjo është paka shumë një historik i raportit fillestar të nën Terezës me Shqipërinë në momentin që do të vinte. Letra e tetorit 1989 është pikërisht momenti i refuzimit të parë. Pas refuzimit të parë, nën Tereza me një elokuencë dhe me një gjuhë diplomatike dhe me një gjuhë zemre e shprehur jo më kot në një fletë fletore je, me shkrim dore, me stilolaps, pra pa luks, pa kompjuter, pa makinë shkrimi, pa pash forma të cilat mund të ishin shumë komode për të edhe për bashkëpunëtorët e saj, sepse do të tregoj pikërisht elementin e zemrës. Dhe nëse lexojmë pasazhin shqip të kësaj letre, që thotë që kam shumë vite pa shkruar shqip, prandaj do më falni për gabimet e mia, unë ja kam dhënë besën e shqiptarit Zotin me prurje dashni dhe paq and paq me gjithë botën. Zemra ime ka një dëshirë të madhe me ardhë në Shqipëri. Tenton që të bindi regjimin me dashuri që të hapi misionin e vetë në Shqipëri. Tenton që të bindi për mes zemrës. Tenton që t'i thërasi ati elementi që e ka bërë në Terezën të veçantë. Tenton t'i thërasi pra për mes dashuris, për mes paqes, për mes mirë kuptimit, një regjimi i cili ishte në fundin e vetë dhe rjedhimisht kishte këto qëndrime paradoksale për kundrejt një figuret madhe komtare, një figuret madhe fetare. Dhe përpos një qëndre historike që studiuesit kanë mundësim për të studiuar gjitha këto materialet lëna nga këto figurat njohura për kombin tonë, a nuk do të ishte mirë që ne të kishim një muzeum në Tiranë me emrin e nën Terezës, përveç se statujave, do të duhej diçka më përfaqësuese? Unë besoj se
ne i kemi mundësi që këto figura që i kanë dhënë shumë njerëzimit në përgjithsi, që nuk është vetëm Nën Tereza, dhe propozimi profesor Shabanit prandaj dhe më pëlqeu dje kur e dëgjova. Janë shumë figura të tilla, sidomos në dimensionin fetar, jo duke u parë në thjesht në konceptin fetar, por në konceptin shpirtëror. Kanë lënë gjurmë në njerëzim, akoma dhe të njerëz të cilët nuk besojnë sot. Janë gjurmët e tyre evident dhe ka shumë figura shqiptare të këtij lloji. Të cilat ne na nevojitet që t'i njohim për së pari ne, e për së dyti pastaj t'i bëjmë edhe publike për të tjerë, për të treguar se kush jemi ne, se çfarë brumi ekziston këtu, jo kush jemi ne. Nuk duhet të futemi në një qertull egoje. Po çfarë brumi ekziston këtu? Çfarë figura është ka arritur kjo hapësirë, hapësira shqiptare të prodhojë? Ju e dini mirë që deri përpara 20 vitesh diskutohej nëse Nën Tereza ishte shqiptare apo jo, që ajo thoshte vetë që ishte shqiptare. Dhe kjo është një paaftësi e jona kombëtare që këto figura gjithë bota ta di se çfarë janë. Sikurse para pak kohësh diskutoi për Shën Sofi në Stamboll dhe askush nuk thoshte që ka ndërtuar një ilir atë, Justinian. Këto janë fakte. Nuk e thoshin as në Shqipëri, jo më jashtë. Pra, ekziston nevoja që ne të ndërgjegjësohemi nga pikpamja kulturore, edhe për të frymëzuar, edhe për të treguar që ekziston në shtresa në këtë shoqëri që mund të prodhojë individ të tillë. Dhe për të krenuar, por edhe për të krijuar atë imazh që na takon në botë, të cilin nuk e kemi, le të themi, nuk është në nivelin që do duhet të ishte. Pra do të ishte muzeu forma e duhur për post studimeve? Gjitha format janë, të kjo që po them, në kuptojnë gjitha format të cilat mundet që të valorizohen këto loj figurash. Pra ne e nisi me diçka të vogël, e nisi me një ekspozim të dorë shkrimeve, pikërisht atë gjojmë nga fjalët e Nën Terezës. Më shumë të flasin Nën Terezës sa të flasim ne. Unë jam duke bërë koment, po në këte ekspozit flet Nën Tereza, nëse vjen dhe sheh, do lexosh se çfarë ka thënë ajo. Me shpresë që do të frymëzohemi. Kjo ndodh në muze. Patyshim. Ju falenderoj shumë. Faleminderit shumë.